Mirë, do të flasim për të ngjarje reagimet politike që pasuan vrasjen e biznesmenit dhe politikanit në Lezhë, por edhe për fushatën që tashmë ka nisur intensivisht në të gjithë Shqipërinë. Kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Orlando Qafoku. Qafoku, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Si pat reagimet e mënjeshme politike për ngjarjen e djeshme? Qëndrojnë ato, janë të nxituara apo ka element që Tash, më që ka filluar fushata, dihet ky sporti i partive politike. Nëse kthehemi në kohë pas, Esmeralda gati të njëjtat pozicione, do të thënë, vetëm ndryshojnë logot e partive, sepse opozita gjithmonë shfrytëzon një ngjarje, çfarë do të jetë ajo, dhe majoranca që thotë ja lëm policisë të jetojë dhe të zbulojë vrasit. Është e trishtueshme kur e njëjti stil, e njëjta metodë mbas 33 viteve në Shqipëri, një fushatë elektorale ka një sens të tillë. Ne nuk duhet ta kemi memorin e shkurtër, por duhet ta kemi memorin e gjerë dhe besoj ne kujtojmë shumë gjare që edhe Partia Socialiste në opozitë kështu ka funksionuar. Një gjare ka kthyer në një sebeb, mund të themi, për të bërë një zgjarr të madh dhe për të tensionuar situatën. Kështu bën dhe Partia Demokratike sot dhe nuk është një habi që të themi që bobo, pse ndodhi kjo. Është një gjë normale në stilin dhe në natyrën e politikës shqiptare në këto 33 vjet dhe nuk ka ndryshuar asgjë. Kjo është fatkeqësia. Por gjithsesi mendoni se tashmë pas 33 vjetësh vërtet ka mund të ketë vrasje politike se mbështet njërin apo mbështet tjetrin? Është e mundur ende kjo? Shoqëria shqiptare është shumë e politizuar. Ne duhet ta themi këtë dhe asnjëherë nuk shmanget dhe nuk eliminohet ose nuk përjashtohet një motiv politik edhe në një ngjarje të rëndomt. Ne nuk do të harrojmë që në këto 33 vjet ka pasur dhe vrasje të një sherri banal, pse ti me PD dhe me PS-n. Ky është populli ynë dhe ne do ta themi këtë. Për më tej pasaj që mbas 33 vjetëve ka interesa të tjera se 10, 15, 20 vite më parë politikanët tanë nuk ishin kaq të pasur, Shqipëria nuk ishte kaq e pasur, biznesmenët nuk ishin këta të konsoliduarit e sotëm, por ishte thjesht një të qenit partizani, një forcë politike. Ndërsa sot, këti pushteti politik i vishet dhe është bashkë me të dhe pushteti ekonomik. Do të thënë, një angazhim në politik ka një angazhim dhe ekonomik nga pas. Ne nuk mund t'i ndajmë dot ekonomi nga politika dhe politika nga ekonomia. Pra interesat ekonomike të lidhura bashkërisht, thoni, me interesat politike. Sigurisht, një pushtetar politik në Shqipëri është edhe një pushtetar ekonomik. Kjo është një lidhje dhe një simbioz që ne nuk mund ta shkëpusim dot. Ishin të njëjtë politikanë, Esmeralda, besoj kujtohet që para 20 viteve ishik na vinde ne gjuna për politikanët. Sot politikanëve u vjen gjuna për ne. Ata janë ose politikanëve u vjen gjuna edhe për biznesmenët. Ata kanë pushtet politik, por kanë dhe pushtet ekonomik shumë më të fortë edhe se biznesmenët. Domethënë ne nuk mund ta shmangim dhe ta shpërfillim që një ngjarje X të një kandidati që ka qenë për deputet, kandidati aktual për Këshillin Bashkiak, nuk mund të jetë vrarë për çështje politike. Nuk e përjashton dot. Dhe unë jam i bindur që sado të ketë një motiv ordiner, po pa lidhje me politikën, politika është aty. Jam shumë i bindur për këtë, politika është aty. Sigurisht të dhënat flasin që mund të ketë pasur probleme personale, personazhin në fjalë, të cilët është një humbje jetë dhe është një ngjarje shumë e rëndë, por duhet të jemi korrekte, Esmeralda, dhe nuk mund ta bëjmë amundsi me kotë, sepse janë vetëm organet e specializuara, policia gjyqësore dhe veçanërisht prokuria që drejton hetimet për të zbardhur ngjarjen. E kuptoj. Gjithsesi, nisur edhe nga këto ngjarje, si e shikon situatën politike deri me 14 maj? Kemi vaun e dejës që jo për herë të parë vazhdimisht prodhon situata të tensionuara. Atje kemi tritolin të ndosur makinës kryetarit zgjedhur nga grupimi Zotit Berisha. Kemi ngjarjen që ndodhi në qytetin e Lezhës, kemi një betejë të fortë që është paralajmëruar që do të ndodhë edhe në Shkodër, betejë të fortë elektorale kisha në këtë rast, por kur ka betejat forta elektorale, ne dim se çfarë ndodh në Shkodër. Pra si të duket kjo situatë?
Por, gjithë Shqipëria është një betejë, Esmeralda, dhe ne nuk mund ta shmangim këtë. Gjithmonë, edhe në një situatë normale, kështu do ishte, por i shtojmë asaj që Partia Demokratike në këto zgjedhje nuk ka asnjë bashki të saj. Deri do të thonë përpara kësaj, pra zgjedhjeve, përpara zgjedhjeve të kaluara, ne shtronim pyetjen a do ta ruaj Partia Demokratike ose opozita bashkinë që ka, ndërsa sot ajo është me thonjë do të kërkon të marrë aq sa mund të marrë bashkinë, sepse s'ka asnjë, ka vetëm Shkodrën dhe ajo me zgjedhjet e pjesme. Ndërkohë në Shkodër ju e përmendët shumë mirë, unë besoj mbas betejës më të rëndësishme që është Tirana që e quajmë Stalingradin, kemi 2-3 bashki si Shkodra, Durrësi dhe Elbasani që janë më një herë vinë mbas Tiranës. Në Shkodër Partia Socialiste nuk ka fituar asnjëherë në të 8 zgjedhjet që janë zhvilluar. Fitoria e zgjedhjeve të kaluara të kandidatit socialist Pagar nuk mund të quhet. Po nuk e mbajti. Jo, shkoi dëm. Po jo, shkoi dëm, u shpërdorua dhe përsëri kemi Partinë Demokratike. Do të thonë në një qytet që bastioni është i padiskutueshëm i Partisë Demokratike dhe i të djathtës, sepse në 96 ne kemi dhe një kapërcim atje ndaj Partisë Demokratike. Partia Socialiste me çfarë shikoi, kuptoi dhe kam informacion ka vënë në dispozicion bateri të karikuara mirë që kërkon ta përmbys këtë po themi bastion të Partisë Demokratike. Dhe është një lloj basti po themi dhe i Edi Ramës. Dhe çuditërisht bastet e Ramës lidhen edhe me backgroundin e tij familjar, lidhjet e tij sigurisht Tirana, lidhur i rritur, Durrësi nga Gjyshi nga Jati, është deputet. Vlora nga Gjyshja nga Jati, nga Ema, Shkodra, Gjyshja nga Jati, do të thënë, më vjen që Rama ka ato bastionet e vetat lidhur edhe me backgroundin e ti familjar. Ndërsa Durrësi ka dhe një qiri tjetër në tort, atë të portit dhe të projektit të madh gjigant që përsëri Edi Rama e ka bastin e ti. Landi, ka diskutime shumë që për shembull flasin që Rama mund t'i lërë Elbasanin apo Durrësin opozitës që të marrë Shkodrën. E shikon të mundur një gjë të tillë? Kjo do ishte naivitet, është. Jo, kjo do ishte naivitet, do të thënë duket si ato tifozët kur thon Dinamo ja lë Partizanit që të fitojë me Tiranën. Po në Shqipëri jemi Landi, kështu që ne, kështu jemi. A mund ta mendojmë që Tirana ta lërë Elbasanin? Po jo, më jo, tani në këto momente ne themi që Edi Rama ka grumbulluar shumë pushtet. Tani, ose ta akuzojmë Ramën se ka shumë pushtet dhe ka grumbulluar shumë pushtet, ose ta akuzojmë Ramën që lë pushtet. Rama nuk lë pushtet, se këtë e ka treguar tani. Nuk mund thotë Rama, e, hajde mbledhni të shkojë, Elbasanin lërni, varjani, po Shkodrën, nuk shkojë në stilin e Ramës, nuk është kjo. Pse i vuri Rama fytyrën e vet këtyre zgjedhjeve? Kam parasysh City Light-et që i kanë mbushur gjithandej me fytyrën e vet që është përpara, Berisha Meta, e kuptoi sloganin, por vënja e fytyrës së vet në çdo bashki të Shqipërisë dhe nuk ka fytyrë kandidati, do të thotë që është ai që po përballet në këto zgjedhje, të paktën nga imazhi. Jo, kjo është një lloj sinqeriteti, se One Man Show ka shumë vite që funksionon politika shqiptare. Kishim One Man Show Ramën dhe Bashën, me atë që ndodhi në Partinë Demokratike, edhe Berisha po bën një fushat politike, nuk po bën një fushat. Sigurisht do kaloja me radhë. Edhe te Berisha Meta. Nëse unë kam matur Esmeralda kohën edhe të fjalimeve, fjala vjen edhe në stadiumin Air Albania, Berisha kishte 31 minuta, Belind Kılıçi kishte vetëm 11 minuta, kandidatet e tjerë 5 minuta deri në 7 minuta, 7 minuta gjysmë 8 minuta Luciano Boçi. Do të thënë, nuk është një nga viti 2008 kur partit u bën one man show dhe gjithë politika shqiptare bë one man show, kështu që edhe në aspektin e asaj që e qendra e rëndësisë së një fushate elektorale është kryetari i partisë, ne nuk duhet të habitemi. Është e ka zgjedhur ai dhe e kanë pranuar vetë politikanët dhe as Rama nuk mund të akuzojë Berishën dhe as Berisha nuk mund të akuzojë Ramën. Keni parë që nuk akuzon njëri tjetrin pse del tim më shumë se Belind Kılıçi apo pse del tim më shumë se Erjon Velia? Jo, nuk është kjo një gjë që ne duhet ta befasoj. Ne mund të jojmë 2-3 kandidat shumë mirë të bashkive kryesore dhe të PS-s dhe të PD-s, por vin aty Esmeralda, ke vënë re aty te bashkia e 10 muaj më zë makina. Sepse nuk i njohim personazhet.
Madje edhe kryetar bashkie që mund të ketë 2-3 mandate në qytete nuk i njohin fare. Dhe më rëndësishmja që doja të shtoja, sepse ata që si njohin fitojnë më kollaj. Jo, e kanë më shumë për zëmër këtë, sepse ne kemi bërë pas edhe në aspekt të komunikimit e Smeralda. Ti e gazetare vjetën, në vitit 2000, ne kemi një debat politik publik midis Edi Ramës, kandidat për herë parë në Tiranë, dhe Besim Mustafajt, kandidat për herë parë në Tiranë që humbi. Një debat publik i jashtëzakonshëm, është model, është për studim. Dhe ne, në vend që këtë ta përsërisim me kandidatët e tjerë në Tiranë, në qytete, kjo nuk u bë as në Tiranë dhe kjo vazhdon me bazinë 3 vjetësh. Ne kishim dhe gazetarë që i ndiqnin personalisht aktivitetet politike. Sot kemi vetëm kasetat. Jo, vetëm kemi këtë, po ishte e çuditshme Esmeralda në një fushat në vitin 2011, luzim kur i çoj, kur unë isha drejtor te Ora News, kur shkoi një gazetar që unë e çova atje, tha, ikik, tha se nuk lejohen gazetarë, domethënë, kuptohet çfarë ka përzimesh, mbrava kemi bërë ne. Ndërkohë në një aktivitet, në një miting, në një dalje të një kandidati, parësi se ishte në opozita apo në pushtet, mund të kishte 10 gazetarë në vitin 2000 me kamera që akoma në atë kohë televizionet nuk ishin konsoliduar, ishin në fillimet e tyre, dhe më kujtohet që TVSH-u ishte televizion i parë i vitit 96-97, që kishte 3-4 vjet jetë. Berisha, Meta tashmë po shfaqen së bashku në hapje fushatash, në prezentim kandidatësh, pati shumë diskutime për para se të shfaqeshin së bashku, pse njëri vetëm, tjetëri vetëm, çfarë po ndodh. Esmeralda, në pikë vështrimin tim, Ilir Meta është dhe Partia e Lirisë është më komodja në këto zgjedhje. Është më komode edhe brenda opozitës, sepse pavarësisht se në pamje të parë duket që nuk se kishte pritshmëri më të mëdha për të ringritur, për të formuar një formacion politik ashtu siç dinte ta bënte Ilir Meta, por është më komode sepse Meta si një ujk i vjetër i politikës ka zgjedhur të jetë pragmatist me anë të kandidimit të këshilltarëve dhe ai synon aty të marrë shumë vota. Ndërkohë si kandidat ai s'ka asnjë në të 61 bashkitë. Pra, çfarë do të ndodhë me zgjedhjet, sepse ne kuptojmë që opozita nuk do fitoj masën më të madhe të bashkive. Një, Ilir Meta nuk është përgjegjës dhe nuk humbet, nuk shohet humbës. Dy, a i do maksimalizoj sa më shumë vota në përmjet votave të këshillit bashkjak dhe... Do forcoj logën e vetë. Zgjidhen më shumë, logën e vetë sigurisht, po antarët e këshillit bashkjak zgjidhen më shumë, ka edhe hyn pjesa e familjeve, lidhjeve familjare, krushive, domethënë të stilit shqiptar dhe këshillit bashkjak, antarët e këshillit bashkjak nuk është një deputet, por është janë 23.000 kandidata, e kuptoni, domethënë është një numër i jashtëzakonshëm. Kështu që duke i dhënë dhe vulën ti koalicioni, Ilir Meta bëhet një garant dhe po i jep një aset, një kredit të madhe zotit Berisha, një mbrojtje shumë të madhe, dhe nga tjetër ka për të pasur dhe një përfitim të madh. Kështu që nuk është problem zotit Meta. Po a mund të ketë edhe pasoja për këtë mbrojtje të madhe që po jep një njeriu që Shtetet e Bashkuara refuzojnë dhe të atakojnë dhe të kenë marrëdhënie me të? Unë mendoj, Esmeralda, që Ilir Meta në 15 maj do jetë dhe hyet rinë e vështrojnë, sepse gjithçka gjithçka që do ndodhë në politikën shqiptare do ndodhë në Partinë Demokratike. Dhe për Ilir Metën s'ka pse tjetë pjesë e asaj që do ndodhë në Partinë Demokratike. Baron me 15 maj, kjo aleancë pra e drejtanishme me Berishës dhe Metës, Berisha duhet bëjë zgjedhjen e vetë, mendoni? Unë nuk mund të parashikoj raportin e Metës me PD-n e 15 majt, e them të 15 majt sepse është më rëndësishme ajo ditë se sa 14-a, sepse unë prezhe prashikoj të reformatohet dhe të zgjidhet a i ngërë që i maftë në Partinë Demokratike, që nuk është vetëm për Partinë Demokratike, por është edhe për gjithë opozitën shqiptare, besoj dhe më gjerë, dhe që ka larguar elektoratin gri. Po si mund të zgjidhet, Landi, se ka një vit e gjysëm që s'po zgjidhet? Si mund të zgjidhet? Ta tje, Esmeralda, do t'a thosha, po, sepse dëgjoj edhe kolegë, edhe ata të vetë quajtur analist që bëjmë parashikime, kjo do bëj këtë, kjo do bëj këtë. Në Shqipëri, unë kam dhënë konkluzion nga gjithë përvoja ime si gazetar, parashikime politikë nuk bëhen fare njerë. Unë di që 15 maj duhet një datë shumë e rëndësishme, sepse aty do fillojnë
të vlojnë të gjitha grupimet brenda Partisë Demokratike, të Partisë Demokratike Zyrtare, të Foltorës, po edhe ata që janë në Osnjanës dhe bëjnë dhe janë më problematike për mua që janë as me Zyrtaren, as me Berishën, me Foltorën, por shikojnë se çdo ndodh dhe mos kapin ndonjë diçka. Besoj se kjo do bëhet vetëm nëpërmjet demokratizimit dhe nëpërmjet votës. Kthime kështu që po u ktheva unë si çdo Durzim Basha dhe do si kthehem. Si çdo analistët në fakt, sa ai ska folur po. Nuk vjen atë parti. Fa, nuk e dëgjova? Si çdo analistët në fakt, sa ai ska folur deri tani. Ai ka thënë që unë do jem pjesë e fushatës dhe do kthehem në fushatë, por ai është njeriu autor i gjithë sa që po ndodh. 9 vjet kryetar i Partisë Demokratike, unë nuk mund ta gjykojmë pse humbi, por ne do ta gjykojmë për atë që ai nuk krijoi një parti demokratike brenda Partisë Demokratike me demokraci. Do të thonë, i takon dhe i mbrezi tjetër, të funksiononte ndryshe. Tani kjo viktima që mua s'më lindë Berisha, qoftë ti nuk të lindë Berisha, rrit në shtëpi, merr atë rrogën deri sa të morë mandatin sepse nuk e bëre mirë këtë punë. Kështu që nuk ka më Partia Demokratike ka asete, djem vajza, gra, burra plot për ta demokratizuar atë para të partisë dhe për ta bërë një parti ashtu siç është e denjë për çdo parti. A kishin kohën e mjaftueshme për të dhënë shembull? Ka një vit e gjysmë në të dy kampe të ndara dhe nuk është se pam diçka të funksionojë gjatë kësaj kohe. Këtë e thosh vetëm me një shkresë bashës i cili jep dorëheqjen, por disa ditë më para ka bërë një udhëzim që Enkelet Alibeja në zgjedhjet lokale duhet ai i komanduar. E, më falë, kjo është një këshu fantazi që sta rek as truri më çuditshëm në botë, jo... Jo në zgjedhjet lokale, nuk përcaktoj se kure, kishte pa afat. Mi po, zgjedhjet lokale dje paka shumë në pranverë të vitit që vjenë. Më, nuk është ky problemi. Por unë shikoj ato sforcën që do të mbaj me thonjë partinë, kryetare dhe kaq dhe ajo që Enkelet Alibeja do jetë për pak kohë kryetaru bën një vit e gjysëm, se edhe vetë zoti Alibeja nuk dihet mirë tani. Komanduar, çfarë është i komanduar asgjë. Do të thonë ai aty bravo i qoftë që ka mbajtur një pozicion pa ndryshuar parimet e veta, mund të jesh kundër me të për qëndrueshmëria e tij vlen për tu lavdëruar, por një vit e gjysëm kryetari komanduar një partie, më fal, po do të thonë edhe Winston Churchill të ishte, nuk do kishte mundur të bënde në gjithë mave. E kuptaj. Edhe një pyetje të fundit, sepse kemi edhe një element tjetër që është SPAK, që është i rëndësishëm në gjithë këto trazimin e ujrave në politikën shqiptare gjatë kësaj kohe. Si e shikon SPAK-u? SPAK-u të paktën me atë që kuptoj në fushat elektorale e bën pushim. Do në pushim atë që është pjesa e dukshme. Sigurisht atje puna vazhdon, etj, por nuk besoj sepse Shqipëria, politika shqiptare është shumë ngarkuar me emocione, me tensione dhe nuk besoj që një goditje e fortë gjatë fushatës elektorale mund të ndodhë. Nuk besoj që mund të ndodhë. Pritshmëritë e mia personale i kam thënë dhe në studion tuaj që do ishim përpara se të fillonte fushata elektorale, por tani që filloi fushata elektorale deri në 14 maj, unë nuk besoj që mund të ketë. Si imagjinoj, do ta vazhdojmë me 15. Jo, vazhdojnë gjykata, po jo, jeta me 15 maj tash që mund të vazhdojnë dhe më mbrapa. Më mbrapa po. Besoj po, unë jam ndoshta nga ata të sëmurët optimist për SPAK-un që i besoj, pavarësisht në i rezerve, pavarësisht disa përqindjeve që më lën një shije jo të mirë, po i besoj sepse edhe nëse bëjmë një bilancë Smeralda, më mirë është SPAK-u se sa para arsit e SPAK-ut. Kështu që edhe kjo është një gjë shumë e mirë në Shqipëri, por jam i bindur që ka për të bërë kapërcime të mëdha dhe për të marrë vendime të mëdha për të goditur atë që quhet dhe që e pret gjithë shoqëria shqiptare, korrupsionin në qeveri dhe të ish qeveritar, sepse ne nuk mund të themi që një organizëm drejtësie quhet i drejtë dhe quhet që ka bërë punë të fortë, kur ai godet peshit e vegjël ose atë zonjën e zëvendësministrën e Rendit, vetëm për një ark me peshk. Kjo është një simbolike, një veprimi jo të mirë dhe që le një shije shumë të keqe në opinionin publik. Falenderoj shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë. Falenderoj dhe juve për ftesën.